Shikues të alert, mirë mbroma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Ky është emisioni i parë i vitit 2021 dhe ne po nisim me një ndër problematikat që diskutohet kohët e fundit, në fakt ka nisur të përflitet që në tetor të vitit 2020, kur Kryeministri Rama, bashkë me Ministrin e aso kohët bujësi, Zotin Quqi dhe drejtoresh në AZBR-s Krivca, dolën një komunikim për mediat duke deklaruar se nga janari i këti viti, pra i 2021-shit, për fermerët shqiptar do t'jepet naft falas. Në fakt, ne kemi mundur të mësojmë, nuk është hapur, pra me datë 15 hapet zyrtarisht thirrja aplikimi nga fermerët, por ne kemi mundur sigurojmë udhëzimin, është përfundimtari i plotin mbi cilin ka nisur të trajnohen edhe stafet e strukturave dvartësisë të Ministrisë Bujqësisë për se si do shpërndahet nafta për fermerët. Është udhëzimi për kriteret, procedurat dhe mënyrën e administrimit të skemës së mbështetjes me naftë për bujqësinë. Një udhëzim i cili është i detajuar në fakt, por duke ju referuar atij termin naftë falas, ndoshta nuk është i duhur, sepse fermerët nisur edhe nga konferenca e kryeministit, por edhe nga ky udhëzim, që në fillim të tij duket sikur të ta marrin karburantin falas. Në fakt nuk është falas, është i çliruar nga taksat, nga akciza e tjera, por edhe nga TVSH-ja, por ka një çmim, çmimin neto të tij, po e themi neto, aq sa vjen, pra i parënduar nga taksat, dhe sigurisht nuk është e gjithsasia që i duhet një fermeri. Udhëzimi i ka të detajuar këto, por ne do ndjekim një insert e kthehemi për ta diskutuar me të ftuarit. Fermerët shqiptar mezi kanë pritur një janari në këtij viti për të filluar marrjen e naftës të çliruar nga taksa dhe akciza, sipas premtimit të kryeministrit Rama, ministrit të bujqësisë aso kohe Quçi dhe të drejtoreshës së AZBR-s Krivca. Deklarata e tyre datës 13 tetore vitit 2020 ngjalli shpresat e fermerëve në premtime seriale që janë bërë ndër vite dhe dekada. Çdo fermer që ka tokë në Prondësi apo me qira dhe që punon atë është përfitues potencial i kësaj skeme, duke u siguruar që të ketë niptin e fermerit sipas procedurave aktuale, të cilin sot e disponojnë mbi 47.000 fermerë, dhe të bëj aplikimin online për naftën falas. Do të ulim gjysmë për gjysmë mesatarisht çmimin e karburantit për fermerët. Por ka pak të ngjarë që të ndodh eksaktësisht siç u tha në konferencë. Alert Pikal ka mundur të siguroj dokumentin e kritereve bazë për përfituesit e subvencioneve të naftës në bujqësi për fermerët. Si që vijet re në dokument, fermerët kanë disa kushte për ta përfituar atë, por edhe në rastin kur ata i plotësojnë kushtet, do të marrin pa taksa vetëm gjysmën e naftës që nevojitet, të logaritur si pas kulturave që do të mbjellin për hektar në pikën 3 të këtij udhëzimi. Thuhet se fermerët do të përfitojnë 100% të sasisë për subjektet me sipërfaqe deri në 10 hektar, sipas përllogaritjeve të bëra. Por në aneksin 1 shkruhet diçka tjetër që rrezon 100% çin e naftës falas. Në këtë dokument, kolona e parë dhe e katërt kanë ndarë dhe specifikuar grupet përfituese sipas kulturave bujqësore. Në kolonën e dytë është përllogaritur sasia e karburantit që duhet për të punuar një hektar tokë sipas kulturës, ndërsa kolona e tretë ka të specifikuar litrat e karburantit që do të marrin fermerët falas. Në këtë rast, falas konsiderohen naftë me taksa dhe aksisë të zeruara, pra me çmim shumë më të lirë se tregu. Në pikën A, flitet për subjektet me sipërfaqe deri në 10 hektar, ndërsa për subjektet më shumë se 10 hektar, nafta do të jetë e reduktuar. Në fakt, sipas pikës 3 dhe aneksit 1, edhe subjektet me sipërfaqe deri në 10 hektar nuk do ta përfitojnë 100% të sasisë që nevojitet. Referuar këtij dokumenti, duket se fermerët sërish do të jenë në të njëjtin kalvar mundimesh me naftën me çmime të larta.
Jemi kthyer në studio pas këtij materiali dhe për diskutuar për këtë çështje un kam të ftuar dy ekspertë të bujqësisë që njohin në detaj në fakt situatën, por edhe çfarë do ndodhi me çështjen e naftës, dy personazhe që kanë qenë shumë herë në alert dhe janë miq të këtij emisioni. Është zoti Ilir Pilku, ekspert pra për bujqësinë. Mirëserdhë zoti Pilku. Ju falenderoj për kohën edhe ju. Zoti Resuli, faleminderit edhe ju, ju vini nga Thirrja e Enkas për alert sot. Faleminderit për ftesën. Jeni gjithmonë një mik i emisionit. E ndoqëm insertin, hyrjen që bëra dhe po e nis me ju zoti Pilku. Pyetja është, po e nisim thjesht, a do ta marrin vërtet fermerët naftën falas, siç është parashikuar, siç është deklaruar dhe pastaj hym tek termat edhe teknik të udhëzimit. Atëherë, sepse ky në fakt si lajm ishte i mirë. Kam thënë edhe në emisione tjera që kjo është nisme e mirë, është për të vlerësuar. Kemi vite që e diskutojmë, e kërkojmë, e lobojmë, fermeri të marrë atë naftën jo me çmimin e tregut. Kam parë, dhe gjithmonë kam thënë që duhet të shohim metodologjinë, dhe unë e theksoj shumë metodologjia e kalkulimit në radhë të parë, e para dhe e dyta është si do të jenë operacionet dhe sa funksionale janë këto operacione. Pra, kjo është ato dy çështje që unë akoma i kam në vetvete, i kam me pikpyetje se si do vedhen, se si do shkojnë. Por sinizëm e qeverisë unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë, të paktën në këto tre vitet e fundit është dhe duhet ta theksoj, është ajo nisme e duhur, kundrejt dy nismave tjera që unë kam pas shumë rezerva, inputet bujësore me taksim dhe PTVSH, që nuk ka shkuar tek fermeri, me fjalë të gjitha kontaktet që unë kam, takimet në teren, nuk kanë qenë funksionale, dhe ajo dhe për mekanikën bujësore që pse duhet kalojmë në blerje me ndërmjetës lokal, kur kompanit mundet të lidhen direkt me fabrikat e prodhimit, dhe ndërkohë që ligji ka qenë gjithmonë funksional për përjashtimin nga TVSH-ja. Të qëndrojmë ke pika sot, nafta, kam disa aludime, do të thoja. Koa është koa, pyetja parë është, a është koa e mjaftueshme? Duke qenë se 15 janar, 25 shkurt, është periudha që fermerët duhet të aplikojnë. Kuptohet që sa neve kemi fermerin të shkolluar ose të edukuar ndaj elektronikës, që ai të hyjë në një sistem i Albania, të hyjë nëpërmjet niptit të fermerit, të logohet, të plotësoj dokumentacionin, kartelat, familjarët që duhet të vinë ke noteri, tek noteri për të firmosur. Pra, është gjithë kjo periudhë prej afërsisht një muaj e 10 ditë, që është kjo e mjaftueshme për fermerin. Pastaj, ato pikpyetjet e tjera janë në lidhje që ne dim se si është fermeri jonë, se sa i coptuar dhe se sa i fragmentizuar është. I leverdis fermeri të bëjë gjithë të hapë dhe gjithë këto situash vetëm procedurat, dokumentacionet. Kur ai ka 2 dynym, 3 dynym, 4 dynym, isim minimalja është e uzimit është 4 dynym, kur ai ka vetëm 4 dynym dhe në 4 dynym ai merë vetëm 20-60 milek ose vlerë karburantit. Që është, aq mund të bëjnë dhe kostot e noterit, kostot e noterit dhe kostot proçuderiale. Prandaj këto janë disa pikpyetje që kuptohet është një nismë fantastike, për fermerët e mëdhenj, ata që janë të formalizuar, ata që kanë sipërfaqe të mëdha, industrialistët mund ta quajnë në bujqësi, pa ajo është tamam fjala e saktë. Për ato është e jashtëzakonshme, kuptohet sepse kanë kosto shumë të mëdha operacionesh në bujqësi të mekanikës bujqësore dhe për ato është me të vërtetë një ndihmës. Ndërkohë që fermeri jonë i vogël i fragmentuar është më ha diskutim kjo pjesë. Zoti Resuli, ke diçka për shtuar apo ta vazhdoj me pyetje? Për sa i përket skemës naftës, duhet të mbështes atë pjesën që përmendën pak Iliri, që si nisëm është pozitive në aspektin për t'i lehtësuar
barën fermerit apo për t'i ulë çmimin, sado pak për prodhimin e produkteve të tija me çmim më të lirë. Në fakt, po të bëjmë një analizë të gjithë skemave kombëtare apo mbështetjeve që ka dhënë Ministria e Bujqësisë në 4 vitet e fundit, në fakt kemi në një lloj çdo vit duke shpikur në një skemë të re dhe duke bërë disa formula të reja të cilat për hir të vërtetës deri më sot nuk na kanë çuar as gjikundi. Dikur kemi qenë me mbështetje direkt për litër qumsh nga fturat e TVSH-s, pastaj kaluam me 10.000 lekë të rinj për krerë për lop. Sirisi këtë vit po na ofrohet nafta në fillim u tha me çmim të reduktuar, ndërsa tani po na shitet për falas. Me lloj formula dhe skeme që kanë përshtypjen vet inspektorët që do janë në terren, edhe ata i do punojnë me këto, do hashin vështirësitë e tyre, duke marrë në konsiderat që jo gjithë trupa e ZHBR-s është një trup e cila ka njerëz të kualifikuar të standardeve europiane, por ka dhe njerëz të cilët bëjnë pjesë edhe në militant, në thonjë za të partive politike. Ajo që kam shqetëson mua, më shqetëson fakti, sepse një nismë e tillë, si që tha dhe Zoti Ilir, që kërkon kohën e durë. Pra, çuditërisht, ndodhë që skemat, ndonjëherë dhe ato të veçantat, nuk kanë në i projekt pilot, apo nuk kanë në i studim të mirë fillë. Pra, bëhet një skem, hidhet. Për mua, në gjykimin tim, si ervim, si njohësi të terrenit dhe në kontakte me fermerët, fermerët nuk e kanë besimin për naftën, se do ta përfitojnë, pasi vetëm duke aplikuar në përmjet e Albania, ne kemi pasur në 27.000 fermer, vetëm për skemën e vjetës me një aplikim prej 7.530 fermerës, që do të thot një përqindje shumë e ullë të njerëzve, apo e fermerve tanë, apo e bugjve cilë të aplikojnë e Albania. Po për naftën qërë do ndodhë? Një pikpyetje shumë e madhe. Pra, kjo është një skem që në fakt na vjen edhe për para fushatës elektorale dhe na ngatërrohet me shumë gjëra. Për hir të vërtetës nuk jam optimist. Pra, si nisëm vlerësohet pozitive, duhet bësh në një kohë në cilën edhe tregu, edhe qeveria të ishte më e qetë dhe Ministria e Bujqësisë të ishte më e qetë për t'u marrë dhe për t'u përkushtuar fermerëve. Unë jam i mendimi që këto nisma të merren në fillim mandati, jo në fund. A pra, kjo është ideja. Ke kohë të merresh me atë nisëm ta zbatosh. Pa i hyrë në detaje pasaj që ndoshta dhe Zoti Pilku do na i shpjegoj përsa i përket normave dhe detajeve të tjera që ka shumë rezerva në gjykimin tim. Zoti Pilku, aneksi 3 i udhëzimit merret pikrisht me sasitë e litrave. U përmenda e një insert pra sa është llogaritur sasia që duhet për hektar e naftës, sipas kulturave bujqësore që do mbjelli secili. Dhe diku thot grupi i parë, grupi i dytë, bim arash, thot 190 litër për hektar nevojiten. Dhe pastaj 106 është sasia që do merren. Këtë do na interpretoj Zoti Resuli, por çështja e normativave të konsumit naftës, si është për llogaritur. Pra, për një kush e ka llogaritur që duhet 190 litra naftë për një hektar të mbjellë me grur. Pra nga fillimi. Jo, a përputhet ky standard me normativat? Besoj unë do ishte pyetja më. Kush e llogarit, a duhen vërtet kaq litra? Pra, kaq është standardi, kaq është mesatarja, se varet çfarë traktorash kanë, po një mesatare duhet. Patjetër, sepse në fakt duhet në kalkulim duhet ishin marr, unë nuk e kam parë dokumentin e studimit që kanë nxjerr, që kanë dalë në këto normativa. Unë referohem një libri që unë kam publikuar para do kohësh, që janë karta teknologjike në bujqësi, ku janë të detajuar të gjithë kostot e aktiviteteve bujqësore. Dhe si është raport me këtë? Dhe para se të vishën emision, sot me marrën e ftesës, më desh të shpretoj dhe të bëjt disa krahasime, në kuptimin të kostove. Dhe ajo që shikoj është që nuk e di ku janë bazuar artusët, ato që të jashtëm se të brëndshëm që kanë qenë për artimin e kësaj, por ndalova në disa aktivitete bujësore, kërësish mora mollën, që është përcaktuar rreth 100 konsumi naftës rreth 190 hektar litër për hektar. 190 litër për hektar, kur vetëm kosto e mekanikës bujqësore në një plantacion për 1 hektar mollësh, pra duke filluar nga diskimi, nga shkriftimi tokës, nga spërkatjet në mollë që janë nga 12 deri në minimumi 15 herë. Deri në 18, se varion në bazë të sëmundjeve të tjera, sinjal prognoza, çfarë sinjale është jep në lidhje me sëmundjet e të tjera.
dhe transporti brenda parcelës dhe transporti jashtë parcelës të prodhimit. Pra janë të gjitha këto janë kostot e mekanikës bujësore dhe një mekanikë bujësore sa përqind në një mekanikë bujësore zën nafta, sa përqind zën amortizimi i mekanikës bujësore, janë të gjitha kalkulohen. Edhe që të përcaktojmë se sa përqind në një, po themi në një hektar plugim, sa përqind është karburant dhe sa përqind janë kostot e tjera që kuptohet punëtoria, kosto e amortizimit të mjetit bujësor dhe agregateve të tjera. Mua më rezulton që në një hektar mekanika bujësore që përdor një fermer në Korçë, Për mollën është rreth 1.000 euro. 1.000 euro, si i bje me litra? Në këtë 1.000 euro, në i bje dikute 700 litra, thejme, 600 litra. Po, 700 litra. Në të 700 litra, ne duhet të përcaktojmë sa litra janë karburant, sa litra janë amortizim, dhe sa litra janë motorë. Për lidhë me karburant, dhe për pakën 500 litra, duhet jenë. Minimalisht, aje që mu të them është që 50% është karburant. Besë e rrinë, jemi korekt në këtë, 50% në një shpenzim është karburant. Këshu që këtu në këto normativa kam rezerva, mi fjallë në normativat e për logaritur, a janë bërë sakt apo nuk janë bërë, sepse shikoj që bimet e arrave që kanë më pak punime dhe më pak spërkatje, kanë një vlerë financiarë më të lartë se sa pemtaria, kërësisht që është intensive, ne flasim për pemtari që 4.000 rënjë për hektarë, me fjellë nga 600 dhe i në 4.000, janë intensive, aqë më shumë që së mundet që vinë tashmë nga ngryja globale dhe nga situatat që ne kemi kërkojnë më shumë trajtime në pemtore, dhe jam skeptik, po ashtu dhe nga perimet në fush, që i shikoj me vlerë relativisht jo të ullët, ashtu si dhe perimet në serë. Kur flasim perimet në serë... Perime fush e sezoni 150 litra? Pa. Për hektar është pak apo shumë? Është për mua në krahasim me dru frutorët me plantacionet intensive është shumë. Por realisht? Mund tjetë në ato vlera me plus minus 10-15%, po ndërkohë që shof perimet në serë 170 litra. Për hektar. Nuk e di për çfarë e kam parasysh në që kam vendosur karburantin, por ne nuk kemi sera djelore, ne nuk kemi sera me mengroje, jemi shumë pak, ne 3-4 hektar kemi në total nga 1.800 hektar, 3-4 hektar punojnë me mengroje, nuk e di se si ku e kanë marë bazën, pra në këtë pjesë unë nuk e kam parë, atë jam munduar të shikoj të postimet, të publikimet për këtë studim për katës që është bërë, dhe nuk e kam gjetur. Nuk ka detaj. Nuk e kam gjetur që të japë një argument më të sakt që ka qenë korekt ose nuk ka qenë korekt. Si do qoftë, nëse edhe me këto logaritje për logaritje që janë, neve arrim të përthithim 1 miliard lek fond që ka në dispozicion Ministria Bujqësisë dhe këto 27.000 fermer të cilët kanë niptin e fermerit arrin të pakën nuk do jenë 27.000, për pakën 70% të tyre nëse do t'jenë arrin të aplikojnë dhe të sigurojnë këthe, për mua personalisht është një arritje e politikës bujqësore. Pastaj, nëse do t'a marim të asurdojnë pak në tërsin e vetë, kjo ka kosto shumë të tjera të fsheura, të kuptimin që janë ngarkes në bugjetin e shtetit dhe në Ministrisë Bujqësisë, sepse ato inspektorët që do dali në teren, karburanti, transportit të atyre... Jo, mua së më dhimë se farë shtetin në kërast. Që është e vërtet sa do marrë... Jo, në krasim me sa ti po financonë, dhe se sa kosto administrative ti ke, pa do të shikojnë atë raportin e këtyre dy... Feedbackun që tjep kjo punë, më përfjallë, mobilizimi këtyre forësave... Se këtu del impaktin, në fakt nga uzimi, po shikoja që janë gjithandej të ingranuara me këte proces agjensit e, më falin, të ekstensionit bujësore. Në fakt, mendova që pak në kërëlezoa të shëqyrë, se këta të ekstensionit nuk është se kanë bërë në gjotanit, pak të në angazhojnë me punë. Realisht të e mendova këshu. Zotë Resulli, do mërëmi pak me shifrat bashkë? Unë do
Ok, merrem edhe me shifrat, për të mbështetur pak atë që përmendi Zoti Pilku, po edhe për ta ndoshta edhe thjeshtuar pak. Dhe në gjykimin tim, rezerva për sa i përket kuotave të naftës që ka vendosur Ministria e Bujqësisë ka goxha rezerva. Ajo që ka është më interesante aty është sepse Ministria e Bujqësisë mbështet vetëm për naftë në fushë. Por mos harrojmë që kemi edhe procese, për shembull fermat blektorale kanë mjete, kanë gjenerator, kanë traktora të cilat lëvizin gjatë gjithë kohës brenda territorit të fermës. Pra nuk janë vetëm ke fusha. Makineritë e silazhit, përgatitjet e ushqimit. Pra janë një sër mjetesh të tjera brenda një ferme që të cilat kanë dhe ato një kosto të caktuar nafte që shkon goxha. Një e dyta. Ka një gjë tjetër. Kjo si skem përveç faktit interesant ose tërheqës ose ndjellës që është pra naft free, që kushdo që e dëgjon fillon gricet dhe ja vret veshin vërtet. Dhe më shumë mua më duket një skem e studiuar më shumë përsa i përket PR-it të momentit, se sa jep zgjidhje për shumë arsye. Mbi të gjitha, fermeri shqiptar sot vuan nga copëzimi dhe mosdokumentimi ose bërja e certifikuar toka bujqësore. Pra sot tokën bujqësore ne nuk e kemi certifikuar. Dhe po ti bësh re ka disa pika tek një nga ato anekset e udhëzimit ku thuhet format se si mund të përfitojnë fermerët tokën bujqësore. Ky është shumë interesante, por që ka një gjë është dokumenti që duhet ngarkohet sistem. Po pra, pjesa dërmuese janë me AMTP. Që mund të na ndihmojë edhe regjia, besoj e ka. Përveç se janë me AMTP, kanë edhe një gjë tjetër që pjesa dërmuese nuk i kanë fëmijët, se me AMTP duke qenë tokë bujqësore familjare, nuk e ke gjithë mundësinë që ti si individ, si vllai vogël, vllai i madh, babai ta vëj në shërbim apo të kërkoj naftë edhe për persona të cilët kanë përfituar nga ligji 7051. Pra kjo e rrit vështirësinë. Të dal pak edhe tek pjesa që përmendi Zoti Pilku që një periudhë një muaj edhe 10 ditë shumë e pak për të qartësuar këto detaje. Mos ta harrojmë që familjet tona jo të gjithë kanë fëmijë apo të gjithë familjarët janë ngrupuar. Vajza është martuar diku, është larg, djali gjendet në kurbet, emigracion edhe kështu me radhë. Pra, përveç kësaj certifikimi i sipërfaqeve të mbjella, është një sfidë më vete. Dhe përpos kësaj zinxhiri vazhdon. Trupat e Arebit pa i paraqitur, apo dhe AZBR-s her pas here kur interpretimi është lënë dorë tyre, ka pas gjithmonë hapësira dhe për abuzim. Pra, ti ja lë një grup njerëzi të cilët të vlerësojnë mbjelljen, të vlerësojnë situatën, të vlerësojnë dokumentat, pra nuk është një linjë. Shiko, prit vërtetë zinxhiri duhet sa më i shkurtër për të përfituar këtë naftë. I dokumentuar një mjë. Jam plotësisht dakord. Fermerët duhet të jenë gjithë me një fermeri të cilët aplikojnë dhe të jenë konform gjithë rregullat shtetit. Por duke kaluar në disa dure, duke e lënë vendimin përfundimtar disa njerëzve, kjo fillon dhe bëhet si skema abuzive. Sepse po ti referohemi udhëzimit që ka dalë deri në 10 hektar përfitohet naftë, po përveç përpos gjithë skemës prapë u kam rezervat e mia, sepse nuk ta jep sasinë e naftës 100%. Do shkojmë, jo, edhe tek 10 hektarë që nuk ta jep 100%. Po pra, nuk ta jep 100%. Falas hiqeq, kështu që do ne do ndalemi në pjesë dytë në këtë pjesë për këtë çështje, por ne jemi në kohë pandemie, nuk kam hapësirë sepse kam ndërprerjen e reklamave, por dhe do ta diskutojmë atë që do i thonin direkt mas publicitetit. Jemi në kohë pandemie sigurisht dhe gjithmonë në çdo rast na duhen analiza laboratorike, si për SARS-CoV-2-shin, pra testet PCR, ashtu edhe testet serologjike. Dhe pikërisht për këtë, është Noval Diagnostic, laboratori me standardet më të larta në rajon, që ofron siguri dhe besueshmëri në analizat e gjakut, duke reduktuar kostot dhe përshpejtuar kohën e rezultatit për testin SARS-CoV-2, pra me PCR me tampon dhe testin serologjik. Testi PCR me tampon është mënyra më efikase dhe me ngjeshmëri më të lartë për të parë nëse jeni të prekur nga COVID-19. Testi kryhet për gjithë personat, për ata që kërkojnë të udhëtojnë jashtë Shqipërisë, si dhe për ata që duan të dinë nëse janë të prekur nga COVID apo nga gripi i zakonshëm. Njëkohësisht, për gjithë ata persona që kanë pamundur lvizin apo nuk duan të shkojnë në laborator, stafi i Noval Diagnostic vjen atje ku jeni ju për të bërë testin me tampon për SARS-CoV-2. Mjafton vetëm një telefonate juaja. Rezultatet e testit dalin për 24 orë, janë në dy gjuhë, anglisht dhe shqip, dhe janë të njohura në çdo kufi toksor apo ajror si dokument zyrtar. Për më shumë informacion kontaktoni degën qendrore në bulevardin Barancuri, pranë pallatit Agimi, si dhe në Instagram në Noval Diagnostic. Ne shkojmë në një hapësirë shkurtër publicitare e kthehemi pas pak në studio.
Jemi kthyer sërish në studio dhe para se të nisim diskutimin me të ftuarit, mos harroni të na shkruani dhe të na ndiqni në rrjetet tona sociale, në Twitter, në Instagram dhe në Facebook me emrin alert.pikal. Gjithashtu në portalin alert.pikal mund të ndiqni gjitha lajmet, videot e emisionit Alert, çfarë deklarojnë këtu të ftuarit e materialet të tjera që lidhen, gjithçka që lidhet me konsumatorin apo me çështjet të ditës. Ndërkohë, un kam një lidhje në Skype, pikrisht me ata që janë aty ku ju them më shumë dhësht, pikrisht zoti Franc Kaloshi, është nga firma Kaloshi në Lushnje. Zoti Kaloshi, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat. Përshëndetje zoti Sokolaj, kënaqësi që të jem pjesëmarrës në emisionin tuaj. Ju falenderoj. Ta nisim direkt në temë me shqetësimet tuaja, nuk e di, nëse keni s'pari shqetësime në raport me këtë udhëzim dhe me çështjen e naftës. Falenderoj për mundësinë e krijuar që të konsumojmë një bisedë të shkurtër dhe thjesht. Ankesat nuk është se nuk janë pranishme në sektorin tonë ose problemet e ndërthurura, por kryesisht ne duhet të flasim për atë që është temë kryesore. Së fundmi ka dalë një udhëzim nga Ministria e Bujqësisë dhe nga Shteti Shqiptar për skemën e subvencionimit të naftës. Si shumë udhëzime tjera që kanë dalë edhe nga AZBR-ja, por përsëri nga Ministria e Bujqësisë, ky është për mua një gabim i radhës, sepse ne nuk mund ta përfitojmë dot këtë skemë në këtë mënyrë udhëzimi si e kanë shprehur këta zotrin. Unë përpara kam manualin e udhëzimit dhe pikat e tij janë këto. Subjekti përfitues i skemës bujqësore të naftës duhet jetë me aktivitet bujqësor që kryen punime në thellë tash. Kjo dihet që kush mbjell duhet përfitoj diçka. E dyta, çdo subjekt duhet të provojë tokë bujqësore që ka mbrojtësi. Po ne edhe kemi edhe skemi tokë mbrojtësi, sepse zotrinë kanë 30 vjet që nuk japin certifikata mbrojtësie. Do ishte mirë që të na vinte ai zotria si quhet se harrova emrin. Nuk ka problem për emrat. Okej, mirë do ishte që të përmendja dhe emra, por jo, njësoj janë të gjithë. Zoti Sokolaj, ndigjo, këta mendojnë se nafta për bujqësinë jepet në mënyrën e këtyre, por nuk është kjo mënyra duhur. Sa hektar keni sot në përdorim ju, zoti Kaloshi? Unë kam një kartë fermeri që do doja t'ja u tregoja që e kam hapur në vitin 2005. Dhe kjo është karta e fermerit Franc Kaloshi, Lushnje e Grabian Ferra. Unë kësh në vitin 2005 jam regjistruar i ndëruar në Ministrinë e Bujqësisë dhe jam regjistruar si fermer. Mirë po, na del problemi sot që duhet hapim niptet reja. Faktikisht, ne dhe niptet reja mirë do ishte t'i hapim, po ne kemi dhe vërtetime nga tatim paguesi Kastriot Kaloshi, po marrë një shembul. Është administrator i fermës, që unë administroj. Unë do të lexoj dy, zoti Sokolaj, një vendim të vërtetim Ministria Financave dhe Ekonomisë, Drejtoria Përgjithshme Tatimeve dhe Drejtoria Rënale Fjerë. Vërtetojmë këtë sepse tatim paguesi Kastriot Kaloshi, person fizik, me aktivitet ndimës dhe prodhim bujqësor dhe elektoral, nuk ka detyrim mbi tatim dhe vlerën e shtuar. Kjo ishte një rregull që ne para 2 vjetësh na u kërkua nga AZBR-ja për të u shpallur fitues në skemat e litrave të qumshit. Dhe ja ku dalim fitues në skemat e litrave të qumshit. Aplikimi u dërgua me sukses, tot kodi aplikimit 6698. Ferma Kaloshi, subjekti përfituar. Mos të temi shumë brapa në kohë, sepse nuk kemi as aq minuta në dispozicion. Lutem, 2 sekonda, e di që të vetëm do të vi direkt me njëra ty. Jo, do të apërmendim edhe pjesën e qumshit, pa tjetër, po sa... Ti jem shkurt, zoti Sokolaj, ta kërkojnë e Albania. Ta mendojnë se me e Albania do përfitojnë fermerët shqiptarë, por është e pa mundur që fermat dhe fermerët të përfitojnë me aplikacionin e Albania. Sepse fermerët dhe fermat e vërteta nuk kanë mundësi të aplikojnë tek e Albania. Dhe e Albania është një program që ka krijuar qeveria shqiptare, është një program shumë ndihmës, shumë i bukur, por është jo funksional.
ne nuk mund të përfitojmë as subvencionet e ke Albania dhe as litro qumshi. Sa si përfaqe toka kënë përdorim, sa zoti Kaloshe? Zoti Sokola, unë administroj një si përfaqe prej 250 hektarës, ku kultivoj kulturat të ndryshme, duke filluar që nga kulturat bazike, gruri, misri, foragjeret për blektorin dhe perimet. Me çfar dokumentacioni i keni këto toka, se o t'jeni pronari tyre me certifikat punësie, me kontrat, me qëra? Unë jam administratori një shoqërie që është krijuar në vitin 1992, dhe kjo është Shoqata për Demokraci. Baba im është në vazhdimësi të antarëve, të 35 antarëve të kësaj shoqate, që kanë firmosur një peticion, dhe fillimisht janë subvencionuar nga qeveria Berisha, direkt nga presidenti Berisha ka ardhur një grant në vitin 1994. Dhe ne kemi vazhduar këtë aktivitet dhe sot e kësaj dite në vitin 2020. Dakor, ideja është, ju a i plotësoni kushtet, dokumentacionin e duhur si pronar, apo pronar në fundi qoftë me një kontratë e kësaj toke? Zoti Sokola, faleminderit për pyetjen, unë do të referohem me kujdes, ne disponojmë të gjithë dokumentacionin e duhur. Ne jemi licencuar si fermë qysh në vitin 2007-2008. Kemi hapur një NIP dhe jemi tatim pagues të rregullt të shtetit shqiptar. Ne jemi të siguruar, por problemi është këtu. Ne nuk përfitojmë subvencione dhe ne nuk përfitojmë as ndihma ekonomike nga kjo, nga ferma, nga skema për naftën, zoti Kaloshi. Zoti Kaloshi, nga skema për naftën a përfitoni? Mund të përfitoni? Dgjoj, zoti Sokola, ju bën një skemë në vitin 2003, mos gabojm, nga qeveria NATO. Jo, do flasim për të sotme, sepse nuk kam aq minuta në dispozicion vetëm për naftën. E njëjta gjë është edhe sot. Qeveria që është në pushtet ka 8 vjet që e drejton shtetin shqiptar. Pse këto 4 muaj u gjet kjo skemë që të bëhet sot? Ne nuk mund ta përfitojmë këtë skemë sepse zotrin po hedhin hipotezën deri në 10 hektarë, dakor, deri në 10 hektarë. Unë disponoj certifikata pronësie për këto 10 hektarë. Disponoj dhe kontrata bujësore, që janë 10 vjeçare. Po, për 200 hektarë tjerë. Po, që kërkohen nga HBR-ja sot dhe nga i parti. Problemi është tu. Po si përfaqja tjetër? Pse duhet aplikoj unë për 10 hektarë? Kër unë jam për fermer potencial. Pikës dohet e përse më mrapa, por ta mbaroj bisedin me zotin Kaloshi. A keni informacion ju sot si fermer qof nga një struktur shtetërore, me gjithse aplikimet zyrtarisht nuk janë hapur, se sa do tjetë subvencioni pra i kësaj i karburantit, nafta për hektare tjerë mbi 10 hektarëshin? Zoti Sokolaj, falenderoj dhe njerë dhe tem, unë kam informacion të plotë se sa do tjetë, do tjetë rreth 190 litra për hektar, dhe kjo do tjetë në sasi e reduktuar dhe e limituar. Kjo është për 10 hektarëshin? Do me tënë, matematikisht do të shpjegoj. Në rrasë se unë do përfitoj për 10 hektar, i bje që unë të përfitoj 1900 litra. Në litra po të flasë, si na. Në këtë 1900 litra unë do t'i gnej me 80 pikë. Ka që ke nevoj si pas normative se logaritur, pra 1900 litra për 10 hektarë. 1900 litra unë nuk do t'i përfitoj, zoti Sokolaj, unë do t'i blej ato. Tjesh do t'i blej me një çmim pa aksiz. A i po thot që ti do t'i blesh. Pikës pra. Kur në të gjithë botën dhe në gjithë vendet e rajonit, nafta për bujësin është me ngjyrë vete, është në pika shitje në vete. Ne nuk kemi të zëblem nafta aksiz. Vetëm Macedonia e ka këte, Kosova dhe Malizie kanë pak ndryshe dhe nuk ekzistojnë të tila, por për pjesën mbi 10 hektaret sa do merrni, se ky është problemi, sepse fermat të mëdha në Myzeqe, Fier, Lushnjë apo Tiranë, në Berat dhe shumë rreth të tjera kanë si përfaqe mbi 10 hektarë. Ne nuk do përfitojmë edhe këtë të 10 hektarëshit njerë, jo për pjesën mbi 10 hektarë, sepse fondet tona shkojnë në nafta jonë shkojnë për eskortat, se këta janë edhe qeflinjë, kanë nga 12 pistona Mercedesat, nuk i kanë këshu. Si që kemi në nga 3 nga 4 pistona. Ka që kemi edhe ju traktorët? Po, traktorët i kemi në kaq, po nuk ka naftë për traktorët, ka naftë për Mercedesat edhe për Foristratat edhe Frida Kripses edhe të ati Blendi Qucin.
Mos të Blendi ka ikur, nuk është më, kështu që mos të merr, jo, mos merrni me emrat, merrni me problemin, sepse nëse duhet, nuk do ishte një Frida, do ishte një Frida tjetër apo Fredi tjetër, kështu që emrat besoj kanë pak rëndësi, çështja është e sistemit. Një Frida këtu problemi kanë filluar çish. Kështu që jo, mos merrni me emra, sepse edhe Çuçi ka ikur tashmë. Si ta politizoj bisedën? Dua t'i bëj gjej rastin, t'i bëj thirrje të gjithë fermerëve të Shqipërisë. Dua që të mblidhen, të bashkojnë, të diskutojnë. Kam shumë respekt për zotrin që është aty, për zotin Resuli, gjithashtu edhe për zotin Pilku, sepse na ka ndihmuar shumë në disa mundësi, domethënë që ne kemi nevojë. Dhe problemi është tërtorazi, problemi është thellë. Situata është shumë ndërlikuar. Ne s'po dim ku çojmë prodhimet. Ne nuk po dim se çfarë mbjellim, s'kemi orientim tek mbjellja. Ky zotria thotë doja u sqarojmë litrat, po fakti është që ne duhet na ka ekspert drejtoria bujqësisë. Janë 12 qarqe dhe 12 drejtori bujqësie. Unë nuk e di ku janë ekspertët. Unë nuk e di ku ndodhen ata që duhet ta sqarojnë situatën. Nuk e di çfarë po bëjnë. Ndoshta janë mbledhje partije ose po lozin shahun, nuk e di, por mendoj që koha mbledhjeve të partisë dhe dominove kanë mbaruar. Jemi në momentin e punës. Duhet të gjejmë tregun për produktet, duhet të orientohemi. Çfarë kulturash keni sot të mbjella ju në sipërfaqet tuaja dhe si është situata e shitjeve tyre? Kam të kultivuar një sasi prej 110 hektarësh grur, kam të kultivuar një sasi prej 25 hektarësh jonxha foragjere që e përdor për baktitë e mia për pjesën e stallës time, kam të kultivuar një sasi prej 10 hektarësh lakër, është një lakër sallat që përdoret për eksportet. Gjithashtu, gjatë muajve të pranverës, kultivojmë kultura ndryshme si shalqiri, pjepri, qepa. Sot po eksportoni? Zoti Sokolaj, tregu i eksportit ka rreth 2 muaj ose 3 muaj saktësisht që nuk funksionon fare. Pikat e grumbullimit në lushnje nuk grumbullojnë produkt. Unë do t'jap konkretisht sot shmimin e sotëm të brokolit dhe të lule lakrës. Brokoli dhe lule lakra sot e ka 20 lek të reja, 200 lek të vjetra kilogramin, që nuk të del llogaria për ta vjelur, për të paguajtur dorë të vjeljes. Dhe sa litra naftë ke harxhuar për një hektar për brokoli, për shembull, apo lule lakra, apo ku diu? Me po të përllogarisësh fidanin, mbjelljen e punëtorisë, kultivimin, plugimin, gjitha gjërat i kalon në perimor, i kalon 2 milion lek vjetra ose 3 milion lek vjetra hektari. Gjithë investimi. Kurse zotria thot, unë do t'jap 190 litra. Dhe ato thot, ti do t'i blesh me çmimin 80.4 lek vjetra. 190. Po kam frikë se nuk do m'dalin as për makinën e vogël që shkoj ke puna ato 190 litrat që kërkon t'japi ministria e vendit tim. Atë makinë s'ta kemi në inventar dhe shkon për ndjekje penale, po i fut atë. Nuk është zoti Kaloshi, unë jam se trena s'kemi, autobuza s'kemi, gjëra asgjë s'kemi ne këtu, vetëm ato makina kemi, ato do t'i ndaloj tani edhe. Një nga skemat, në mos gaboj para 2 vjetëve, jam në fund bisedes me ju për shkak të minutave, ka qenë çështja e 10 lekshit për litër qumshti. Në mos skemi cila në gjykimin tim, nëse do të ishte pa limit, ishte e mirë. Po, zoti Sokolaj, para 2 vjetësh unë jam shpallur fitues si subjekt dhe kam dorëzuar rreth 75.000 litra fatura. Janë fatura të shënuara, të deklaruara në shtet. Dhe masi kam përfunduar dorëzimin e faturave, më është ardhur informacion direkt nga drejtoria, nga ZHBR-ja. Nuk po flas përsëri me emra, se mua pëlqen shumë të flas me emra, por dakor, mos ta prishim këtë bisedë. I gjithë sistemi nuk na çalon te emrat, zinxhiri nuk funksionon për tjera arsye. Nuk kemi fonde, keni aplikuar me vones, do shlyhet vetëm 20 ose 30% e pjesës së fituar. Ju shlyhet kjo pjesë paktën? Ta tregoj unë. Pasi kam sinjalizuar. Nuk kam shumë minuta, po ose jo, sepse më duhet ta mbyll. Ministrin e bujqësisë Blendin, se është i bërë i brançëm tani. Pasi kam sinjalizuar drejtorinë e përgjithshme të Lushnjës dhe i kam vënë në djeni që unë jam shpall fitues dhe unë këto fonde duhet më kalojnë me njëherë në llogarinë e fermës, që ti përdor për punime, për ndërtime, për ku diu se ç'a,
nga ana e këtyre asnjë lloj reagimi. Dhe atëherë kam ndetur, sepse këtu ka dhe një problem, zoti Sokolaj. Këtu nuk ekzistojnë gjykatat. Këtu nuk ka gjykata. Ne jemi një vend pa gjykata. Ne s'kemi gjykata administrative. Zoti Kaloshi, gjithsesi një tentativë gjykate mund ta kishit bërë apo jeni edhe në kohë sepse kontrata është. Zoti Sokolaj, un kam përgatitur dosjen për ta dërguar në gjykatën administrative dhe un do ta ndjek ligjërisht këtë çështje. Ky shtet tjetë i bindur që i ka ardhë momenti i së vërtetës. Ta drejtues, ka ardhë një moment, mos të mendojnë se fermerët shqiptarë janë të pa informuar, janë të pa orientuar, janë të pa këshilluar. Fermerët shqiptarë janë njerëzit më të nderuar që egzistojnë. Zoti Kaloshi, unë të falenderoj sepse vërtet s'ka minuta mo. Faleminderit shumë. Ju falenderoj dhe ju uroj suksese në punën tuaj, jo të vogël fakt, por mjaft të madhe dhe të lodhshme. Ndoshta pak e gjatë biseda, por më ndihmoni që kam. Jam i limituar nga minutat sepse është kënaqësi të bisedosh me fermer dhe sipërmarrës si ju. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit. Ishte zoti Franc Kaloshi nga ferma Kaloshi në Lushnjë. Në fakt ai ngriti disa probleme dhe në fakt Franci është për të bërë kërkoj ndjesë, ndoshta Franci është për të përshëndetur se bën pjesë tek ata pak të rinj që nuk ka zgjedhur të emigrojnë në Gjermani apo të largohet larg vendit tonë. Pra Franci bën pjesë te target group i cili mund ta zhvillojë sot bujqësinë dhe i cili duhet të ketë jo vetëm një skem në thonjza kothere për të gënjur fermerë dhe për të mbajtur lidhe, për të thënë që ne e përmbushim edhe këtë gjë, por mbështetja nga më ndryshme. Për dalë pak nga skema naftës, do të përmend vetë i referohem Hollandës, cila në 3 vitet e fundit ka hedhur një sasi të konsiderueshme parash që si të rinjt mos braktisin fshatin dhe të rinë aty të punojnë tokat e tyre. Pra, ne gjendemi përballë një të vërtetë në të cilën më shumë bëhet propagandë, më shumë flitet, më shumë bëhet sikur se sa në të vërtetë. Për hir të vërtetës, pëlqeva që tha Franci pak më përpara që fermerët në fakt e kuptojnë vërtet çfarë ndodh. Edhe unë nuk e di ku i shërben kjo propagandë e Ministrisë Bujqësisë që thotë po japim fonde, po japim naftë, po japim këtë, po japim atë. Kur ndërkohë fermerët në duart e tyre, në fund fare, në xhepat e tyre, në arat e tyre nuk përfundon asgjë nga këto që niset. Për post kësaj, problem kryesor përveç certifikimit është edhe pjesa mbi 10 hektar. Kjo është goxha e diskutueshme sepse normalisht trumbetohet fort për naft falas. Po ndërkohë jepen sasira të reduktuara në çmim ose e thënë ndryshe. Shiko Granit, kjo skem ka marrë shumë para deri tani pa nisur akoma. Më duhet të referoj tenderi i studimit fizibiliteti, i cili ka kushtuar 800 milion lekë vjetra shtetit shqiptar për të bërë studime për një skem të tillë nafte, që ka përfunduar si tender diku në periudhën nëntor dhe është fituar nga kompania dhe ka pasur afat deri në fund dhjetorit që të përfundonte studimi. Pra, një studim i cili është bërë për një muaj dhe ka marrë nga arka e shtetit, nga taksat e fermerëve, taksat e shqiptarëve 800 milion lekë vjetra. I keni gjitha referencat te APP-ja. Një, e dyta, kemi një tender tjetër akoma më të madh pas kësaj. Pra, kemi blerjen e naftës në treg, që llogaritë rreth 1 miliard lekë, mos gaboj. E konvertuar në euro afërsisht 9 milion euro afërsisht. Pra, ça do të thotë kjo? Sepse po ti referohemi skemës. 1 milion euro, 900 ose formulës 100 mijë euro, 900 mijë. Po ti janë 1 miliard lekë të rinj, apo 1 miliard lekë të rinj të reja. Apo 8 miliard euro. Po ti referohemi skemës spirit vërtetës. Pra, ne tashmë nuk kemi naft falas. Por ne pjesa e aksizës, pjesa e qarkullimit, pjesa e karbonit, të cilët presupozohet do na reflektoheshin çmim për ta marrë këtë naftë me çmim të reduktuar. Shteti thotë jo, nuk do ta marrësh me çmim të reduktuar, po atë çmim që unë ty do ta reduktoj, do ta tenderoj dhe pastaj do ta jap falas. Por çfarë ndodh? Ti më ke reduktuar rreth 80 lekë vjetra në çmim. Këtë 80 lekëshin ma merr dhe shkon pastaj tek në treg lirë dhe ma blen me 1500 lekë prapë naftën që më e bën. 80.4 lekë. Afërsisht 80 lekë, 0.4 nuk ndryshon asgjë. Është pjesë e udhëzimit. E bukur është sepse këto para që falen, këto para të cilat shteti presupozon që po ja fal fermerit gjatë uljes dhe reduktimit të çmimit të naftës, i merr dhe del në treg të ri, bën një tender 10 miliard lekë dhe ja jep një kompani e cila do ta blej përsëri, që ja jep me çmim 144.4 lekë
çmim referencë që e kanë nxjerrë këta për litrin e karburantit. Pra, bëjmë shpenzim mbi shpenzim. Prandaj po them që kjo skem deri tani ka marrë sasi të konsiderueshme parash, nuk plotson nevojat e fermerit shqiptar. Parashikimet e qeverisë shqiptare për të aplikuar 70.000 fermerë është unë edhe zoti Pilku, nëse aplikojnë mbi 10.000 fermerë të paktën personalisht, nuk do më këtë studio. E vë jo, në studio, hapas të garanci. Sepse një skem e cila jep të para drejt për drejt në dorë. I takon që dhe aplikuan 7.000 veta, nuk mundet që në një skem kaq të trazuar, kaq të ngarkuar me 1.001 probleme duke filluar që nga certifikata pronësisë deri në momentin e aplikimit, të aplikojnë 70.000 fermerë. Apo jo, teknik të pas nuk do ta vend se mua më duheni prapë në studio. Por ka edhe diçka, pyetja është për të dy. Ose nuk ndoshta nuk është pyetje, po informacion që po hapen ose kanë filluar të hapen nipte, qoftë edhe fiktivisht për të përfituar nga ky karburant. Nuk e di a keni informacion ju, zoti Pilku, unë e kam këtë informacion që nga vjeshtë atë pakët e tetori, nëntori, kur doli kryeministri zyrtarisht, që kanë filluar të hapin nipte. Ndërko, do doja të merreshim pak me si përfaqet mbi 10-shën dhe ke njës diçka që në fund pjesës partë e emisionit për ta... Shiko, Granit, për mua është e pa mundur që kushdo një për që... Vedem se regjia më thot ke edhe 4 minuta konë total. 4 minuta. Është e pa mundur që të përfitoj dikush në mënyrë abuzive. Nuk mund të imaginoj do se kush mund tjetë ajo skem që mund përdoret. Ashtu si që nuk mund tjetë e mundshme, dhe kjo është për tu parë, është për tu monitoruar, që kushdo që mund këtë marë toka me qera nga shteti dhe nuk ka investuar, të përfitoj nga skema e naftës. Se kuptuat ato janë më të mëdhenjë, se kanë nga 150, 100, 200, 300 hektarë tokë. Por në rrasë ajo nuk është kultivuar, nuk ka se si të marri. E thash dhe në fillim të emisionit, është një skemë jo e lehtë, është skemë e vështirë. Vlerësojmë nismën, por proceset dhe kohët do të apërmisojnë, jam i bindur se dëgjeza publike, reagimet e... Si përmare, si që është Franci, që unë e përshëndes, është një nga fermeret, ashtu si shta dhe Ervini, është një nga fermeret më të daluar me si përfaqet në dhaja, ka gjithë mundësin të emigrojt, bashkohet me familjen, me familjarët në Amerikë, vazhdon dhe punon këtu, unë e kam të shpesht vizitorë në studio, dhe ka gjithmonë ndimesën time, por duke qenë se ka shumë problematika si skemë, ka dhe vështirësitë e veta. Kemi pas, nuk është skemë e parë kjo. Kemi pas para 15 vjetësh. Ishtë dy kërëja. Skema më abuzive që unë kam parë në... Të gjithë ishë kërëtar dhe komunave u bëmë e karburant. Pa. Një skemë që ndryshoj gjithë e komunit. Një skemë që undan të ulonat, nafta u trektu, të ulonat ngellën në dorën të fermerve, e të tjera, një skemë të mërësish abuzive. Kjo nuk e ka dhe tani nuk e ka të loj paracitje, ja dhe një minut dhe një minut, por kuptohet që unë do të shikoj, kishin mundësi shumë, sepse ne flasim sot atë që po diskutohet dhe Ervini dhe Franci. Kush janë ato, si do t'jetë skema dhe si do t'jetë ajustimet mbi 10 hektarë. Kishin një mundësi shumë të mirë, një instrument shumë të mirë në dorë, t'a vendosin në këtë uzim kooperativat, krijimi SMT-ve. Krimi SMT-ve, mbështetja kooperativave dhe ato të ishin të parat të cilat duhet të shikosh. Dhe mësot stasi politik që i mbështet pasurse. Politik, kjo ishë një mundësi, kjo ishë një instrument. Një ligi bukur i shkruar dhe i në gjusë. Një instrument i mirë për t'i mbështet. Vërë do të mbyllur, për të ditur sa vlen nafta shqiptare. 2009-2020 referuar doganave. Vetëm Emiri Katarit, vlaj vetë dhe manjati rusë janë furnizuar në Shqipëri me naftë të zhveshur komplet nga taksat, pra jo më shumë se 400 lekë vjetra, janë furnizuar me mbi 7 milion litra naftë që bie ndesh, është me sasi më madhe nga çka këta do javi për gjithë fermerët. Tre jahte kanë konsumuar në 2 vitet e fundit më shumë naftë nga që para që këtë konsumojnë fermerët shqiptarë. Na qove të darë ka në Dubaj. Skema është pëthuj se një flusë kësa punin gjukimin tim, për mua nuk arrin do të fermerët. Unë ju falenderoj që ishit pjese alert, ju zoti Pilku, zoti Resuli, bastin nuk do të aquem se do aplikojnë bi 10.000. Do mbeta dhe dojnë përserin studiët. Shikues të ndëruar, kjo është fundi i alert për ditën e sotme, por para se ta mbyll, kanë vetëm një thirrje të paktën, nuk e përmendëm në emision dot për efekt kohës, për kryetarët e bashkive. Minimalisht, siç veprojnë në Kosovë,
që atje quhen kryetar komunash mund të negociojnë vet me kompani karburantësh, pra hidrokarburësh, për të lehtësuar fërmerët e zonave të tyre. E riktheksoj për të shumtën herë kryetarët e bashkive sot pas reformës së re territoriale, s'është më e re, s'është e vitit 2014, kanë përgjegjësi dhe për zonat rurale. Në Kosovë, sipas varësisë negociatave, 5 deri në 7 cent fërmerët përfitojnë zbritjen në litrin e naftës, vetëm si pasojë e marrëveshjes që bëjnë kryetarët e bashkive, pra të komunave atje, me kompanitë e hidrokarburëve. Bashkë do të shihemi të mërkurën e ardhshme, ky emision ritransmetohet të shtunën në orën 10. Deri atëherë, mirupafshim.